Adelina është me të vërtet një kënaqësi shumë e madhe që të kemi autore, bashkautore, një mike të veçantë, që na e ke zbukuruar letërsinë për fëmijë, duke qenë dhe një klasike letërsisë për fëmijë. Faleminderit, është kënaqësia ime që bashkëpunoj me Shpinë Botuse Alba, si që është shumë prestigjioze. Me këto botime kaq të bukur edhe nga ana grafike dhe të redaktuara kaq të bukur. I faleminderit juve. Sevi, do me thënë, jo vetëm që i redakton, po Sevi me të vërtet knaqet të punuar me këto libra. Kemi një bashkëpunim shumë të mirë me Sevi. Po, i me bërë mi kesha. Pas Kapel Kuqës dhe Rurus, mi u shpëse është një libër tjetër jashtë zakonshëm, shumë i bukur për fëmijë. Dhe gjatë kohës që e redaktoja punoja më të qeshja, më përqenë shumë gjetje që kështë bërë për këtë libër, më përqenë mesajë që kështë dhënë, duke goditur disa gjëra që së fëmijë ka, që bënë pyetje pa fund, apo ajo pralla e fundit që më ka ngelur mendje, mama Lelekja që nga të ronë bebet e kafshëve, dhe që i besoj që do përqenë dhe për të përqafojnë shumë nga fëmijët. Ma di sot patëm një takim me disa klasa të dyta, ku asë gjërova, dhe po i shpjegoja paka shumë për mbajtjen e librit, dhe ngellëm të mrekulluar nga patë një interesim shumë të madhë. E ti ku është rëndësia, du më dhe e një libri, vlera, që të përcjelli mesazhe, ose të japi një moral, po pa moralizuar. Po, përcjelli një moral, pa moralizuar. Ose të japi edhe një uri, dhe më thënë, më rreth një shkaj që... Po, të zgjeroj ato një uri të fëmijëve. Dhe unë këtë jam përpjekur. Edhe është një përpjekje shumë e bukur dhe gjetjet që janë përdorë janë shumë të bukura. Nisur që nga, sepse këtu jep edhe mesazhe shumë të tjera, për shembull dy vëllezërit Arabela që zihen që me dy vëllezërve që çdo fëmijë me motrën në vllajën e vogël zihen, grinden për një laptop, për një gjë të rëndon, për një laps. Po, po, si dy vëllezërit Arabela. Kush me janë Grika Rotat, që është një tregim tjetër që përcjell mesazhe shumë të bukura, që i rriqi pavarësisht se u rriti, i rriqi ishte ai që hante karrotat, nuk i mbajti i natë, por në fund shkoi atë çoj. Ai ka ndjesë. Po, ai ka ndjesë. Po, ai ka ndjesë. Po, ai ka ndjesë. Po, duhet të rritoj të mos i qeton dhe ti dhe në fund që jam bërë shportën dhe atë çoj një mesazh. Edhe ajo me që shkojnë ai keci bind keci i vogël dhe shkojnë të gjithë për po, dhe të rënë atë zinë. Po, keci sigurisht që është kecë të hidhe të kërte, jo kecë ishte... Vici. Vici. Pasaj dhe ajo që unë e kam për zëmër, kjo... E para që a i mpseja që pëtë, dhe pëtë në gjithë fëmijë. Dhe më pëtë në gjithë fëmijë, dhe një ditë pa dashë pëtë dhe ma qopu, se në një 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 Mama Lelekja që e tam dhe fillim që është një prallë shumë e bukur. Edhe emocion. Po, po, po. Të gjithë ditë dhe bëjnë ditë, qka zogu që ndronë të bëti ma, si qka ndër qdo fëmi dhe bukra e këtyre e tregimeve dhe prallave është se të dëshira, po këtë bëma të fëmive ju vishën disa e kafshëve. Po. Që është bota me bukur e fëmive, se i kafshë po që përqenë fëmijën. Torta e lëpërushes. Një dy para mash, dua të fluturoj dëshira e fëmijëve për të mësuar disa gjëra para kohë, pas se të arrin hapat e duhur për t'i bërë ato. Ai shumë e shumë të tjera. Për mua është një libër i mrekullueshëm. Dhe vetë falenderoj. Faleminderit. Jo kaq shumë. Që na e ke sjell në letërsinë shqipe me këto ilustrimet moderne shumë të bukura. Shumë të bukura ilustrime. Shumë të bukura, më pëlqen shumë. Të realizuar kaq bukur. Dhe që e ke zbukuruar letërsinë shqipe. Unë përpiqem të jap një kontribut. Të jap maksimumin tim. Sa jap ose sa kanë vlera nuk e di. Unë që punoj me ty e di për kushtimin tënd, që për kushtues edhe ndaj detajeve, mesazheve, gjuhës që përcjell dhe që shumë pak shkrimtar e kanë këtë gjë që ti lëmojnë aq fort dhe aq me delikatesë. Për të cilat shkruat të përfinë. E di pëse, se kur shkruan, shkrimtari, nuk shkruan për vete. Shkruan për ledzusin, duke pasur parasysh që do t'japë të i ledzusin, që do t'i them të i ledzusin.
Qa do t'i përcjell? Edhe sa do t'i më cëgjua në Shqipë? Po, papatit. Sa e shkretësori? Falenderoj shumë. Falenderoj. Unë jam e lumtur që punoj me ty dhe do doja që edhe botimet e tjera të punonin bashkë dhe këbashkëpunimi im t'ishte sa më i. Është kërkesa ime. Unë jam shumë e lumtur, me kënaqur shumë nga redaktimi, dhe se përmenda në intervjuës tjetër që redaktori ka një rol shumë të madh. Unë kam punuar redaktore dhe kam qenë pamëshirshme për veten, ti e di. E pamëshirshme, i që jam vjetë të gjërë, nuk e ke mirë të. Dhe e këshu për, më thënë, redaktori ka një, edhe ti e redaktore shumë. Falenderoj shumë, falenderoj.